Mirë mbrëma, sa po kemi realizuar disa tregime të arritura në redaksin tonë, dhe jemi shumë të kënaqur me përmbajtjen e tyre. Kështu që në të ardhmen do keni tregime dhe histori me të ndryshme në programin tonë. Në këtë tregim do keni rastin të ndiqni tregimin e një të moshuari, e që do keni nostalgji ju të gjithë që jeni në një moshë më madhore. Historia fillon në këtë mënyrë. U linda në një fshat që ishte i largë nga qyteti, në një familje të madhe, se ne atë kohë jetonin së bashku shumë anëtar në një shtëpi. Arsyet ishin të ndryshme. Disa kishin arsye se punohej më shumë dhe kishte më shumë për të gjithë. Disa s'kishin mundësi të ndërtonin shtëpi, tjetër që vëllezërit të kenë secili shtëpinë e vet. Unë pata fatin të lindem në një familje të vogël, vetëm babaj, nëna dhe disa motra dhe vëllezër. S'kishe as gjyshrit, as gjagjallar. Mamaja më tregonte që ishin kohë të vështira, ajsa s'kishim as për ushqim. Unë isha më i fundit dhe ndoshta kisha pak si privilegj dhe kujdeseshin edhe motrat dhe vëllezërit e mi më të mëdhej për mua. Por nga njëherë harronin edhe ato nga loja që të me ushqenin dhe veshnin. Kaluan kohë hyra në shkollë dhe më mësu mësoja mirë, por varfëria shihej kudo. Ushqimi ynë ishte zakonshëm, ndoshta do jenë një pjesë bukë me pak sheqer ose me një specë të pjekur. Do një herë ndo një patate të zjerë ose ndo një vezë të zjerë. Në përgjithësi ishim pothuajse të njëjtë të gjithë në shkollë. Por mund të them që ishim të gëzuar e respektonim mikun, shokun, kojshin, respektonim me të moshuarin, kish respekt për musafir. Por kisht edhe nga ato që kishin dhe daloheshin që ishin nga familje të kamura, të pasura. Koha kalonte, ne rriteshim, motrat filluan të martoheshin, e po ashtu edhe vëllezrit. Ne akoma ishim në një shtëpi fare të vogël dhe kur u martuan dy dherezit e mdhenj e ndan një në dhomë me një perde nga thuprat ose s'kishin dhomë tjetër. Ndërsa unë flija në një dhomë prind, aso kohë, isha tani më rritur dhe në brëmje dëgjoja nga njëherë frymarrjen e thellë të vëllezërve nga dhoma tjetër që ishte përbërë dhomë son dhe dija se çfarë po ndodhte. E mo më bëhej gurë se s'kisha shtebeja. Për që di, babajnë dhe mama nuk kisha rastin ti dëgjoja në situatat e tila, por me siguri gjenin vendin dhe kohën kur ishin në natyrë, se ishin gjithmonë bashkë në punët e përditshme. Një ditë babaj më thotë që një zotëri nga qyteti i duhet një ndihmës në dyqan dhe i kam thënë që do të shkosh ti të ndihmosh, se nuk ishin punë të vështira dhe punë të rënda. Me gjithë qef pranova, vetëm që të ikja nga shtëpia. Edhe pse e kishte të vështirë të ndahesha në fillim nga familja, se isha mësuar dhe zdija më mirë. Të nesër me babaj shkume te dyqani i zotris dhe ai ishte i moshuar, por ngjante me mosh më i ri duke në pamje, më shumë se babaj. I thot babaj që qen ka shumë i dopt dhe zdi se sa mund të ndihmoj. Po provoje një herë, i thot babaj, e nëse s'mundet, do vi javën tjetër e do ta marri. Mua më erdhi keq për babajnë se i ndroj pamja kur i tha që isha i dopt
dhe vendosa që të japi tër forcën që ta bëja babain krenar kur të vinë javën tjetër. Dhe kështu babai u largua dhe unë atë nat lotova se nuk isha mësume ndejur vet nga familja as një dit. Unë kisha mbushur 18 vjetë dhe isha sikur të isha akoma në shkollën fillore. Isha në të vërtet i dopt në pamje, por kisha shëndetin dhe force në rregull. Isha dhe gjatë normal. Në dhomën ku më tha që të flinja, zotria ishte edhe një punojse, një zonjë që pastronte dyqanin dhe shtëpin, dhe ishte një grua pa borë që kishte mbetur pa asnjëri. Ajo kujdese edhe për dhomën tonë, ishte një grua të 30-ave, as pak më shumë dhe shumë e mbajtur dhe kujdesshme sidomos për vete. Kujdesi shumë edhe për mua që të ushqehesha mirë dhe më thoshte që këtu do të kesh ushqimin sa të duash, se do kujdesem që të mos mungoj asnjë sen. Do kesh më të miren që mund të ketë një ushqim. Ashtu ndodhte se ajo punonte edhe në kuzhinë dhe bënte ushqim për familjarët e zotrisë. Mbas një jave babai erdhe dhe pronari i tha se ishte kënaqur me punën time. Bile nuk e kishte pritur që të punoja aq mirë, por ishte kënaqur edhe babai që më pa që unë kisha një pamje tjetër. Ti më thotë të pas ka pëlqyë dhe qenë ke shëndosh për pak kohë. Zotria i kishtë dhanë një do para për punën time dhe mi të regoj e po i marë se po ju blejt e tjerve pak ushqim, më tha babaj. Me gjithë qef pranova që ti marrin. U gëzova që fillova të ndihmoja edhe unë. Kaloj një muaj dhe unë e shija veten që ndryshova shumë. Kisha fitu disa kilogram dhe isha një djalë që nuk dalohej nga ato të pasurit. Kisha dhe një pamje më të bukur, se nuk isha ma ai thatimi i dikurshem, që isha gati të më marrin era. Një dit u ktheva në dhomë se më duhej diçka dhe pa ofrua të dera ndëgjoa ato frymarrje, që dikur ndëgjoja nga vlezit në dhomën e tyre, dhe isha kurios të dija se çfarë po ndodhte. Po ndëgjoja tinza mbas dere dhe akoma se dija se kush ishte mbrenda. Ndërkohë miku im reagoj dhe dalohej nga larkë. Nuk isha i vëmendshëm dhe po ndëgjoja pas dere, por mbas me ishte vajza e pronarit, e cila ishte kureshtare dhe ajo. Mi gjeti në atë pozicion, vajza e zotris, e cila po kalonte rastësisht aty pari. He me tha, lehtë, çfarë po ndodh aty? Dhe u afrua. Unë u skuqsa nga që më gjeti duke përgju, dhe ajo u afrua që të shihte edhe ajo për virime së delis. Por nuk shije shumë, vetëm 4 këmbë dhe kur gjemë shumë. Dhe disa zhurma të pa kuptimta dhe frymarrje të shregullta. Kjo ishte 2 vite më e madhe se unë dhe më vrejti mua dhe mikun tim që kishte reaguar. Kisha mundësi të fshihja, por nuk o fsheha, nuk e di se pse. Më veshtroj thellë në sy, ndërsa unë i ula syt për tokë që mos ta shihja. Më mori për dorë dhe më tha që kam disa punë për ty që të ma rregullosh dollapin në dhomën time. Sa po shkova atje me tha që a ke pas ndonjëherë punë dhe a e dija se si bëhet puna. Isha si hutuar dhe s'dija çfarë t'i thoja. Vetëm isha skuqë. Ani tha, të mësojon. Dhe kështu vendosëm në dhomë dhe nisi të më tregoj dhe ndërkohë ajo vepronte me shumë vetë. Sa po kishim arritur afër punës kryesore, trokiti dera dhe mua më mbylli në dollap, i cili ishte shumë i ngushtë
dhe ishte vështirë të merja frym. Ja qeli derën dhe në zë ndjeva që ishte pastrusja dhe i thot vajzës së sotris që do të fshi dhomen dhe reguloj robat. Me një zë të në kadalt, vajza e prënajt i tha, hajde ma vonë, me njërë se është në dy, asit, do të tregoj se kur do të fshish. Shqyqus të nderuar, këtu po apëresim tregimin dhe do të përsërisim herën tjetër. Ju faleminderit.